Masi u zbutën pak sent, i ka ardhë një tranzistor. Prej Zvicrës. Nuk di kush e ka pru. Po, për mi ngu lajme. Ka ardhë, po. E, qysh u bo puna, Bablok, te, tek intervista e kryeministrit Albin Kurti që ka dhonë në burgjet e Serbisë, sepse shpesh herë këtu te na, domethënë, kemi pos politikan një ndër ta dhe edhe ish kryeministri Ramush Haradinaj, që domethënë është skeptik se si ka arrit ai me bo, me dhonë një intervistë në kohën kur gjithë shqiptarët janë rreh, janë persekutu. Qyre për mendimin tem, unë edhe jam i vjetër edhe me politikë s'merrna se s'e kom pas as profesionin po. edhe xehtar edhe politiqar ka gjazore m'u bo po. se ka punë shumë për ça u bo msheft atje ku s'duket kurgjë s'di për sa u konë qaty që jena konë bashkë edhe kur deri që na kanë qitë prej aty që na do Se në qatë dhomë kena flet, po. në tjetrën kena nej, s'ka pas, po. ku me pas naj lidhje, po edhe nuk është mirë, s'po thom unë as për Ramushin, se s'di unë puna e tij, a u konë Ramushi, a kush u konë, pa marrë parasysh, për menim temin, kush është që s'o konë prezent, nuk duhet me fol për, e çka, çka për ato që s'e din. Po, e si, si u bo, domethënë, si erdhi deri tek intervista E qysh erdhi deri te intervista, unë s'e di, veç e di që një ditë përpara, a dy, dy mm. ditë përpara, na kanë hjek pej atij paviljoni, na kanë çu një tjetër paviljon me flejt, e ata e kanë rregullu, e kanë gëlqeros krejt qatë Të dy dhomat që janë konë që rrishëm na, edhe i kanë ndrru me çarshafa të ri, me batanije të reja, me krejt, me e banën sikur me konë spital, a ma mirë diçka. Na s'di shumë ça po sillet, edhe thëmë, ku paska ardhë rahmeti, bile, sa të rrimë, s'të rrimë, ma mirë pak, atë si shumë, shumë, shumë keq. Zvanoj, na pa hi kurrë në ta, erdhën ata, nuk e di sa janë konë një 5-6 gazetarë, janë konë një 4-5 asi farë gardiansh, bashkë, e ai farë ministri i drejtësisë, me ta aty. Edhe janë nisën dikush p'e vesin, veti ai ministri, Albinin diçka, nuk e di ça, vjeti se zora. Me majtë me tash 24-5 vjetë unë pa qkrua, din? Tha, për cilën, Albini ja kthe, tha, për cilën gazetë je ka merr intervistë. Kanë bërtit ata gardian, tonë për më njëherë. Pazi, pazi, shta govoriš, ovaj, edhe dhe, ky është ministër i drejtësisë, ministër pravde, tha Millosheviq, tha, Ja, bre, tha, s'e kom ça me i dhonë unë atina. Unë kum kallzu që nuk e njof. A, lena, ty më nuk i banën kurgjë. Foli, qa foli krejt, se maj men që kanë folë, veç, as një tro ma largë se ty s'e kum pas. Se ai folke në komë aty me ta na ish do kllupa që sikur këto nëpër parqe, që aty ishin ungj aty para hymjes të Po kështu në burg Bablok sa ke sa ke qëndru me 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 një pavion me Albin Kurtin, a të kujtohet çka çka ju ka thonë se i ki do fjalë që ju ka thonë ai gjithmonë. Bile keni luajtur edhe shah bashkë me me Po, se kishim S'ka na mujt. ku Që, po çfarë mujt një ai me hiçke Ata topat e ku ai s'kisha lu, po u dëfke me shty kohën se s'desha unë me lu atë. E u mendoj ke me mësu, ka pak kur kishim nga se Albini edhe ka mësu shumë, ka lexu shumë atje, i ka pas do libra, ka, i, ja lejun, edhe e ka pas pa krye fakultetin atëherë, hala. U krejt i ka rregullu, ja ka pa vnu veti një farë orari, po. ka dy orë me kërko kurgjë, Veç e lexojke fek fek të ishin fal sa dush, na nga e kishim. E çka ju thojka, besojka ai që kam me mojt, domethënë keni me mojt që ka jo, çka të Na asnjë s'kena besua që moj me Albini 15 vjet s'ka pas shans me besua se s'ka konë se tata, ai na pritshëm kur po na lëshojnë, po burgosnit gjithë menojnë qashtu. Naj moment tjetër interesant që të kujtohet pi, pi burgit? Sa i përket shoqënisë, U konë shumë i qetë, shumë i mirë, se tash besoj që edhe kur të nin dikush ose e sheh këtë farë interviste thot e ka lidh diçka. Çka me më lidhë mu me Albinin? Unë të fëmijën e shtatë e kam para Albini, që që ky është një vjet para Albini. Edhe në, me pas një farë lidhje kështu që më lidh as, se kam pas me shpi, më ka pëlqy si njeri me të kallzu në fund, në fillim, në vërtet, e, kur u konë protesta, 97-ën, Si student. Kur s'um hiqet, kur bojke atë rektorin që u konaj, Ejup Statovci, po. Ejup Statovcin qishtu përkrahi, pej qatëhershit, ashtu ku pas simpatin të. Simpati... Se jo që ku pas, diçka naj... Edhe nipit ja kishe lënë emrin Albin, a? Po, valla, që që që... E, bravo. As Albinit kur se kum, se kum kallzu që kam nipin A besan, a besan Albin Kurti, Bablok, tash në dialogu Kosovë-Serbi se, shpesh herë p'ja lon për shembull fajin, mujnë po, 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 po kanë dyshime në ta për shembull. A besan që Albin Kurti ka me zgjidh ma s'miri punën e dialogut? Pa Të e njofti në burg, sa e ke Me njofti. më vet, me më vet mu, që me më vet. Unë e thëma se një.